Bismillah lafzi Allah'ut. O Allah tiye patmeta. Tüd bëj lafdi. Emri yt është i bekuar. Madhria jote është e lartësuar. Dhe askush posteje s'ka të drejtë të adhurohet. Namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun, i cili nuk ka shok. Me këtë jam urdhru dhe unë jam prej muslimanëve. O Allah, unë i kam bo dam vetes dhe i kam pranuar gjunahet e mia. Prandaj, mi fal gjitha gjunahet e mia, sepse askush tjetër nuk i fal gjunahet veç teje. O Allah, më udhëzo në sjelljen më të mirë, më ruaj nga sjellja e keqe. E gjithë e mira është në duart tua, o Zot. Unë të mbështetem vetëm ty, të përkas vetëm ty, dhe vetëm ty, o Zot, më jep mbarësi. O Allah, ti je i bekuar dhe i lartësuar. Kërkoj faljen tënde dhe pendohem para teje. O Allah, Zot i Gjibrilit, Mikailit dhe Israfilit, njohës i së fshehtës dhe i së dukshmes, më ullëzo me mshirën tënde, ti e ullëzon këtë duash në rrugën e drejtë.